Ajo që Maqedonia fitoi rekomandim të kushtëzuar për fillimin e negociatave për antarësimin e saj në Bashkimin Evropian nuk është precedent, tha zëvendës kryeministri për çështje evropiane Fatmir Besimi, pas publikimit të raportit mbi përparimin e vendit në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Në takimin e sot me gazetarën Besimi tha se është jashtëzakonisht e rëndësishme që Komisioni Evropian të jetë i gatshëm të propozojë një rekomandim për fillimin e negociatave të Maqedonisë me Bashkimin Evropian. Kjo që shkruhet duhet të jetë pjesë e agjendës së punës. Në javën e ardhshme do të ketë një analizë më të detajuar me të cilën do të bëhet edhe plotësimi i planit aksional të reformave urgjente me qëllim që Maqedonia të mund të adresojë drejt reformat. Pra implementimi i marrëveshjes politike, reformat urgjente, raporti për implementimin e marrëveshjes së Ohrit dhe marrëdhënien ndërtnike, si dhe ndërfaqësia e mirë dhe zgjedhja e çështjes së emrit dhe kontesteve të hapura me fqinjet, do të jenë pasqyra e cila do të tregoj rrugën e vitit të ardhshëm të Maqedonisë drejt integrimit evropian. Besimi nuk komentoi se vallë Komisioni Evropian objektivisht e ka vlerësuar vendin. Vetëm tha se për Maqedoninë puna më e rëndësishme është të kapemi për punë për t'i tekaluar sfidat dhe t'i kryejmë detyrat e dhëna me rekomandimin e raportit të Evropës. Besimi paralajmëroi se analizën e detajuar do ta paraqesë javën e ardhshme, pas së cilës do të vijojë përputhje të planit për veprim me dokumenta të tjera. Pas kësaj, sekretariati për çështje evropiane do të duhet më njëherë të fillojë me reformat që e presin Maqedoninë.